Banorët e zonës Sharr Korab janë krenar për bukuritë e saj, e cila vizitohet nga mijëra turistë që mahniten me këto bukuri natyrore. Megjithatë, banorët e fshatrave dhe vizitorët tregohen të pakujdesshëm me mbetjet, duke i hedhur ato në lugina, buzlumenjve dhe në shpatet e maleve, duke prishur peisazhin dhe ndotur natyrën. Detyra jonë është të ruajmë natyrën, të mbrojmë jetën. Mos e ndot masivin Sharr Korab me mbetje. Për një të ardhme të gjelbër që fillon me ne, le të ruajmë pastërtinë e kësaj pasurie natyrore. Të dashur banorë të fshatrave të zonës dhe ju të fshatrave përreth, stop hedhjes së mbeturinave në park. Sharr Korabi na dhuron natyrën e paprekur. Të gjithë së bashku, të kujdesemi për të. Të dashur turistë dhe vizitorë të parkut, stop hedhjes së mbeturinave. Duam të kthehemi sërish, mos e ndotni këtë bukuri natyrore, por ta mbrojmë dhe ta mbajmë pastër. Të gjithë së bashku, për Sharr Korab, të pastër dhe të bukur.